Creator, bă. Çuşka geldi usat. Nazik ata koşumir. A et kemi na vel pjes. Ajo. Nazik. Ai kish mor malli. E ka mor malli Nazik, çse ka mor. Dhe mirë varam. Je mirë ka. Për herë parë jeni këtu në malet e pustenit. Po, ne po. Ne të për herë parë. Edhe ne kalum shumë mirë. Ja, mirë. Pa të më thamë që moti na mërë mirë. Po, bukur ishte e mrekullushme. Mjegull nuk pat? Jo. Mos nuk ishte kë mjegull. Po të çaj me rëndsi. Na di shumë këtu pikën ku është. Edhe nuk e patëm të na problem. Hajde bash. Brahma në herë këtu një thash him edhe hala marr në korrit. Po e po që do lë pak masit. Ja, pse s'ka problem? Për ta që kanë përvojë. Ja vlejti, ja vlejti. Edhe shumë bukur erdhëm të gjithë. Ju falënderit gjithë. Do të bëjmë masë. Ora, ora, selire. Profigim. A u lodhe? Jo, jo. Faleminderit për organizimin. O kënaqëm. Po mirë, zakonisht mira, vendi mrekullueshëm. Shpresoj ta vazhdojmë aktivitetin, ndërrojmë sukses së kësaj. Për të para, Antares Rei. Edhe për shtypjet e para, për etjen e parë janë shumë mirë. Rreti s'ka mirë kalum. Shumë. Thank you.
Mirë dhe ne? Mirë, mirë. Falemderit. Mirë, falemderit. Motora ishte shtira u lodhe e sada? Tash! Masi mbretëm në moje, në cak, e kemi shpërblimin, ka një mol. Njësje fantastike, mirë. Po, kemi pasën fatë që s'kemi ranë mina që atje. Po, këtë pajtor është kjo e Gjinoja. Zdo kjo pjesë është kretë me krome, pjesa. A kemë shkoj sot e cja bëdë? Mira, kemë kretë që që kemë planifiku dhe me thonë një rritën qëllimin, këtu jemi të kodre Fazlis, që kemi pomi 300 gjallë shkallë, përshjet atë më ropa Ljubeteni, masivi sharë dhe të ki dera tje, këtu është moja e kera dushës, brapa është moja rausës atje që përshjet, ma të sarajt kemi qenë, me siguri edhe të mos ke qenë atje, edhe në këtë drejtim drejt e ki, moja Selaniku të ki, Karagjicës i kemë në drejtim moja Karagjicës, dhe më thonë, kjo pjesë është kufinin me Maqedoni, Shkupje përshjet atje, kështu që, dhe më thonë, qështë kemi planifiku, kretë kemi arritë këto me sukses, kështu ju dëshiroj pas dite edhe e që Faleminderit shumë, Bedre, që morët përsi për ta drejtosh këtë grupë sot, që nuk ishte në numër i vogël. Ishte knarësi, ishte agjeme edhe me shoqatën bjeshkatore moja që kemi bashkëpunim, thone edhe në tardhëm do të bashkëpunim. Kështu që ja vlen çdo cep me vizitu qyshart, edhe kjo pjesa, e Aunit e Lezit, kjo është teritori e Aunit e Lezit, ka pomit bukur, kështu që ja ka blet. Faleminderit, shumë faleminderit. Ta kemë edhe për juve që na kemë vizitu. Të bëhës mirë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Qa u klasë. Një pomje fantastikë. Edhe ushtimi për nashe jema të manu, apetiti shtohet ma shumë. Natyra e mirë, ushtimi mirë. Tu kemi arrit e kodra e Fazlis. Edhe tash ne, veç. Kështë një jesë përfekt. Dhe ta kemi edhe më të letë. Shumë e letë, motë është me neve. Po, kjo është me rëndësi. Edhe shumë. Parashikime deri djega në qenë me shi. Gjithë ekipa janë të noqëm, dhe risar shto që uroj që edhe rallën tjetër më arë se. Faleminderit, shumë faleminderit. A porrim edhe një bukë? Ju bukë, mirë. Faleminderit shumë, ja. Ju bukë, mirë. O, ju bëhët mirë, ju bëhët mirë. Ju lëndë, kemi arritë. Ecje, fantastike, ko, perfekte. Asë një pikëshish ka radetar, përsa për informacion. Kalëzoj aty në që i ka njënë përshia. Se një pjesë nuk ka njënë pikëshish. Përshia. Se arsëtem, jo, shi. Shi në farëpame kemi. Shi peqet. Po, hajtë bre se shi u nuk në shkri. Shi, pra në verë, zë burë, bere qëtë.